Gjatë një takimi në qytetin e Durrësit, kreu i Konfederatave Sindikaliste të Pavarura, Kol Nikolli, ka deklaruar se deri tani ka indiferencë shtetërore për kontraktimet me punonjësit e shërbimit publik, megjithëse ky është detyrim ligjor i saj. Ai ka bërë me dije se janë rreth 70-80% e punonjësve që sot janë pa kontrata kolektive. Në sistemin publik janë mbi 70-80% e punëmarrësve pa kontrata kolektive. Fatkeqësisht nuk po bëhen kontraktimi kolektiv, megjithëse është një detyrim ligjor për të gjithë punëmarrësit, por veçanërisht sektorin publik. Që duhet të jenë parë dhe të jenë shembull për sa i përket problemit të kontraktimit kolektiv. Ne kemi pas dhe vazhdojmë të kemi probleme të jashtëzakonshme me Ministrinë e Arsimit, megjithse procedurat i kemi funduar dhe me vendime gjyqësore të formës prerë që Konfederata e Sindikatëve duhet të jetë sindikata nënshkruese, akoma Ministria e Arsimit por qëndron e rrudhur dhe po shkel ligjin në mënyrë të hapur me afatet e problemeve të negocimit, përfaqësimit të komisioneve me radhë. Nikolla sjell si shembull për këto problematika bashkitë, që sipas i duke qenë kryesisht të fituara nga Partia Socialiste, po shkelin rregullat e vendosura ligjërisht. Krahas tyre i renditë disa kompani publike që abuzojnë me kontraktimin. Po kështu kemi probleme edhe për sa i përket bashkive në tërësi, pasi dihet që pjesa më e madhe e bashkive përkasin partisë pushtet dhe sigurisht që kanë kratë e nxehtë. Nuk komunikojnë me sindikatat, nuk komunikojnë me zyrat e punës, nuk japin informacione, nuk pranojnë në shkruan kontrata kolektive. Po kështu janë edhe disa kompani publike, si Posta Shqiptare, tjera, të cilat vazhdimisht po neglizhojnë dhe po përpiqen të manipulojnë. Nikolli thot për televizionin Adrenet se kam i dy vite që nuk po dëgjohet zëri sindikatave si për pagat minimale, ashtu dhe për pensionet që sot janë qesharake.